Gru shteti në Mali, një grup ushtarësh u rebelua në shtetin Afrikan për t'i dhënë fund sundimit të presidentit Amadou Toumani Tour. Ata rrethuan pallatin presidencial, arrestuan ministrin e jashtëm dhe të brendshëm të vendit, të cilët i cilësuan të paaft dhe morën pushtetin. Ushtarët kryengritës janë zotuar se do t'i dorëzojnë pushtetin qeverisë së re pas zgjedhjeve. Zgjedhjet presidenciale ishin planifikuar të mbaheshin në më pak se një muaj, por ushtarët gjatë deklaratës në televizionin shtetëror nuk kanë pohuar nëse ato do të mbahen sipas planit të parashikuar. Pjesëmarrësit në grushtin e shtetit njoftuan se kishin marrë pushtetin dhe kishin pezulluar kushtetutën, që sot ka hyrë në fuqi shtet rrethimi. Kryengritja nisi ditën e mërkurë pas shkëmbimit të zjarrit mes trupave rebele dhe ushtarëve besnik të qeverisë. Ata thanë se qeveria nuk po u jep armë të mjaftueshme për të shtypur rebelimin e tuaregëve. Sipas kryengritësve, qeveria e presidentit Ture është e paaftë të luftojë terrorizmin dhe pushteti do t'i dorëzohet një qeverie demokratike.